për një institucion që duhet dojmë ostar uaj integritetin e ti. E përmendi disa herë integritetin e KQZ-s, kur kritikoi mos certifikimin e disa listave zgjedhore në adresimin e së shtunës. Mbi këtë arsye, ushtruesja detyrës së presidentes Vjosa Osmani mund të ushtrojë një kompetencë që gëzon mbi kryesuesën Valdet Edaka. Neni 61.5 i ligjit për zgjedhjet parlamentare ja jep të drejtën presidentit të shtetit ta shkarkoj kryesuesin apo çdo antar të KQZ-s. Një nga rastet është kur e dëmton integritetin e institucionit. Por një veprim i tillë mund ta bëjë Osmanin ta shkel një ligj tjetër pasi është e përfshirë në listën e vetëvendosjes e cila nuk u certifikua në KQZ. Çdo veprim në raport me zonën Dakë ato të mund të konsiderohej në radhë parë konflikt interesi. Lirimi i Dakës nga detyra mund të jetë lënde edhe për gjykatën kushtetuese sipas avokatit Mentor Beqiri. Mund të çojë në një shkelje kushtetuese dhe e njëjta mund të iniciohet nga siç edhe parashikohet në kushtetut nga 3 deputet apo nga vetë kryeministri në gjykatën kushtetuese dhe mund të vijojnë procedurat e tjera ligjore. Osmani në paraqitjen virtuale të shtunën tha se do të ndërmarr masa nëse përsëriten skenar të njëjtë. Por sipas Beqirit, presidentja nuk duhet ta tejkalojë një situatë nëse vlerëson se ka pasur shkelje. Nëse ti e legjitimon herën e parë të shkeljes dhe integritetit të KQZ-s dhe thu se kësaj radhe nuk po të shkarkoj, por herën tjetër nëse përsëritet do të shkarkoj, ajo nuk është një çësie institucionale. Ndërsa Ehat Miftaraj nga Instituti i Kosovës për Drejtësi vlerëson se çësia Osmanit i jep mbi kompetencë shërbyesve civil, madje edhe nëse dalin kundër një vendimi të një institucioni më të lartë. Si mund të funksionoj Kuvendi i Republikës së Kosovës ku ose presidenca ku nëse një drejtor qoftë presidencës e qoftë kuvendit e vlerëson se një vendim i presidentes është i padrejtë dhe nuk dëshiron ta zbatoj. Listat e vetëvendosjes AAK-s e Nismas nuk u certifikuan me arsyetimin se kishin përfshirë kandidat që kanë dënime të formës së prerë në 3 vjetët e fundit.